sinjalizohet dhe bjerë alarmit për t'i dhënë fund korrupsionit. Kjo është ftesa që Bashkimi Evropian i bën qytetarëve shqiptar për të frenuar fenomenin. Para që çdo ditë grin korrupsioni ju përkasin të gjithë qytetarëve. Përmes një shfaqjeje 24 orëshe pranë kalasë së Tiranës, nisma rajonale antikorrupsion e mbështetur nga Bashkimi Evropian ka vendosur të paraqesë fenomenin e korrupsionit të përhapur në shoqërinë shqiptare, për të cilën qytetarët zakonisht dhe rëndom heshtin. Kemi dëshirë të tërheqim vëmendjen në dëmin që shkakton korrupsioni, por edhe në rolin e rëndësishëm që çdo qytetar luan në luftën kundër korrupsionit. Nga sondazhi i fundit i IDM-s u zbulua se 1 në 3 qytetar kanë dhënë rryshvet vitin e kaluar për të marrë shërbime publike. Korrupsioni është para syve tan, nuk bën pushim. Kjo është arsyeja pse shfaqja është vendosur në një kornizë transparente, duke na treguar se korrupsioni është i dukshëm, por në të njëjtën kohë i paprekshëm deri në momentin që qytetarët veprojnë duke ngritur zërin dhe sinjalizojnë. Duke zgjedhur të luanin me korrupsionin, qytetarëve ju jepë mundësia të shtypnin këtë buton për të shpëtuar parat publike. Shqipëria është një ndër 7 vendet përfshirë dhe Moldavinë që është zgjedhur nga Bashkimi Evropian për të dhënë pikërisht të njëjtin mesazh simbolik. Ekspozita do të qëndrojë këtu e hapur tek pedonalia deri në orët e para të mëngjesit të së premtes.